thjesht puna sa herë që mua më pyesin në lidhje me jetën time personale, bëhet lajm edhe kur nuk ka asgjë për të bërë lajm, në sensin kur unë nuk them asgjë. Për shembull, të garantoj që një ndër titujt e portaleve që do dalin nga kjo intervistë që sapo bëm ne bashk është Eva Murati flet për jetën private dhe në fakt, unë nuk kam thënë asgjë. Jo, mbas do të thuash një gjë ti tani në vijim. Jo, nuk do them asgjë. Për shembull, ti je lumtur tani? Vetëm apo si vetëm? Unë jam e lumtur. Vetëm kaq. Vetëm kaq. Po pse se thua për shkak që jam vetëm? Apo si vetëm? Se thonë jo. Publiku i dashur të shpëton çdo herë. Me një duar trokitje dhe ti i dhuron pastaj një të bukur edhe një buzëqeshje. Patyshim.